Katastuna prive. Si erdi rimek i për një dashuri nga Ermali dhe Butrinte. Me thonë drejtën e kom posë pak pikë dopt këtë kongë. Pse nuk u shfaq të u taselimin e klipin e këngës Shoqe Shoqe të MC Bekës? Minutat e fundit para gjirimi ajo është duket. A i pengon jeta publike Elita Rudet. Shyret e Beluli i përgjigjet fansave përmes kutisë pyetjeve. Sa kohë ke pauzu kur ke qenë shtatë zonë? Kush janë hejterat e Bleona Qeretit? Prive takon artistin Eri Kuba. Stung, unë jam Kuba. Këto, por jo vetëm, këtë të shtunë në orën 19:00. Prive, emision Meribeta Spahio.